Kryekomisari Gazmir Preçi, shef në sektorin antidrogës në policinë e Durrësit, u arrestua mbrëmjen e Sejntes, pas hetimeve të SPAK se u vinte gjoba bizneseve, duke shfrytzuar detyrën. Një rast është faktuar me prova. Shefi i ka kërkuar 20.000 euro pronarit një lokali në Durrës, me kërcënimin se në të kundër do t'i bllokonte biznesin, dhe si pas hetimeve ka arritur të marrë 10.000 euro në fazën e parë. Shumë e cila është sekuestruar bashkë me dy celular nga të cilët priten të identifikohen punonjës të tjerë të mundshëm të përfshirë në këtë ngjarje, dhe bizneset të tjera që në të kaluarën mund të kenë qenë viktime presionit të shefit antidrogës. Hetimet u bën në bashkëpunim me Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore fill pas denoncimit të pronarit të lokalit, një klub nate tek ura e Dajlanit. Sipas denoncimit të tij, shefi antidrogës e kërcënonte se do t'i mbyllte biznesin me pretendimin se kishte të punësuar disa persona të pasiguruar, çka nuk ishte në kompetencën e tij për ta kontrolluar. Shuma 10.000 euro u mor në një takim në nënvëzhgimin e hetuesve mes pronarit të lokalit dhe Gazmir Preçit në një lagje të Tiranës, pasi viktima e gjobvonjes i kishte thënë se vetëm kaq kishte për momentin. Komisari ra në grackën e kolegëve, sapo mori një pjesë të parave dhe akuzohet për shpërdorim detyre dhe korrupsion pasiv. Por zyrtari i lartë i policisë Gazmir Preçi është dyshuar për shkelje edhe në vitin 2021, bashkë me 7 efektiv të tjerë, kur ka qenë shefi komisariatit të policisë në Mallakastër. Ndaj tij ka pasur dhe mas detyrim paraqitje nga gjykata e Fierit, me dyshimin se ka favorizuar të kultivojnë kanabis disa persona të arrestuar më parë për kultivim të bimve narkotike. Nga dyshime dhe problematikat në Mallakastër jo shumë vite më parë, Gazmir Preçi u shpërblye me post si shefi antidrogës në Durrës.